ketë këtë rol, po thone që nuk e ka kry këta muajt e parë të këti viti. Si kurse në vitet para prake, edhe në sesionin pranveror të këti viti, puna Kovendit është karakterizuar nga shumë faktor negativ ashtë të themi, duke filluar nga mungesa e korumit të deputetve, gjithashtu nga mungesa e transparencës, mungesa e gjuhës parlamentare, kemi pas raste edhe të përleqeve fizike të deputetve, ku këtu ka munguar një kod i sjelljes apo kod etik, kemi pas raste kur kemi pas edhe ndërhyrje në sistemin e drejtësisë nga ana aktorëve qeveritare, gjithashtu nga deputetët e Kuvendit Republikës Kosovës, faktor këto të cilët janë jashtëzakonisht negativ në promovimin e demokracisë dhe sundimit të së drejtës e ligjit.